Letër drejtuar Stefan Zweigut. Nuk di nga t'ja nisë kësaj letre. Do duja nga personajet që herë më duket si kur i njo, e herë më duket si kur më humbin në përgishta si rër. Në gjithë vite leximesh, më vjen si zjarë dhe akull njëkohësisht. Fëshfërim dhe kuj, vale njëkohësisht deti i thellë ndjesive. Më keni krijuar ndjesinë sikur keni gjetur teleskopin e dur për ta parë shpirtin njerëzor teksa vërtitet në largësitë më të mëdha, në skuta nga ku nuk dëshiron të dalë. Po cila ndjesi ju ka çuar më thellë njeriu duke ju bërë përmes fjalëve të jeni etje dhe ujë njëkohësisht? Ju drejtohem si krijues, pasi nuk arrit dot t'i ndaj personazhet tuaja, se cili prej tyre do të merrte në dorë fatin e letrës sime e të më përgjigjej. Të gjithë jetojnë ende nën mantelin tuaj shumë stofësh, duke plotësuar njëri tjetrin, edhe pse të gjithë arrin të jetojnë edhe më vete në botën e tyre. Më del përpara syve vajza e vogël teksa shehet të panjohurin, të bëhet pjesë e tij. Janë duart e djalit që dridhet teksa zonja e shehet në sallën e bigjozit, që më bëjnë të kontrolloj gishtrinë të mi. E më pas, cili nuk e mbajti frymën pas amokut që na vjen aq ethshëm. Si keni mundur të na sillni atë det përshtjellimesh e të na bëni pjesë të rrugtimit tuaj drejt labirinteve më të fshehta të njerëzit? I keni bërë shaq çdo lexuesi dhe sipas meje, askush nuk e ka pasur të lehtë të bëj lëvizjen tjetër drejt një shkrimtari të ri, sepse manteli juaj mban gjatë të rrok brenda vetes, duke krijuar mira ngjyra të njerëzit. Si rall kush mund të ta sillni me pikturë fjalësh taborin e keq kuptimeve që ndez padurimi i zemrës? Ndjesinë e fajit tek njeriu ju e shihni si një vulkan që mund të ndalet, por jo të shuhet. Por a mund të mbetemi pengi fajit e të mos kërkojmë një zgjidhje? A ka padurim të zemrës, të cilit duhet i druhemi më shumë se gjithçka tjetër, apo çdo lloj padurimi është gjithnjë pjesë e pandashme e mbretërisë së gabimeve? Lutem ik prej bisturisë, të më falni, të penës suaj, një përgjigje do të më lumturonte. Ndaj, jepni mundsinë të kem prej jush disa rreshta. Agimi. I dashur Agim, dashuria dhe pasioni janë fuqit që mund të tërheqin pas çdo peshë, të heqin nga rruga çdo pengesë dhe të shkrin akujt e së pamundshmes. Mes dashurisë dhe pasionit që ndrojnë drithërimat e epshit, të egoizmit, të dalldis. A mundemi t'i frenojmë? E nëse po, a bëjmë mirë të rrojmë pa ato drithërima? Çfarë mund të na mbajë shumë gjatë me sy diku, të ngulura me një vështrim të pandalshëm, nëse nga ajo fytyrë përballë apo nga ajo pamje ne nuk kemi marrë pikpyetje të brendshme? Nuk shohim larg, Agim. Na trondit zbulimi i brendshëm, pa fuqia për të mposhtur lëvizjet që ndizen nga një shikim, nga një lëvizje dore, nga një lëvizje flokësh. Nuk ka rëndësi nëse e themi, nuk ka rëndësi nëse e shkruajmë, ka rëndësi vetëm çasti që ndezi shkëndijen. Më pas mundesh që përmes asaj shkëndije të vendosësh të ngrohesh apo të ndiqesh. Por nuk është kurrë kaq e lehtë, pasi logjika shpesh e ka të humbur betejën me pasionin, madje edhe me dashurinë. Por kjo e fundit të rreq drejt fjalës madhe, drejt dorës që shtrihet pafundësisht edhe atëherë kur nuk gjen arsye pse ndaj dikujt duhet jemi të mirë. Unë parapëlqej dritën e syve, Agim, atë që është larg, shumë larg, atje ku njeriu nuk mundet vetë se të jetë pjesë e vetes, e mendimit të vet. Më pëlqen teksa shoh se dashuria arrin të rrokullisë pamundurin e ta sjellë mrekullinë nga hiç asgjëja. Por ajo e fsheta, ajo që na vjen gjerë në gryke, ne mbetemi të fshehur pas pëlhyrë. Por ajo e fsheta, ajo që na vjen gjerë në gryke, ne mbetemi të fshehur pas pëlhurës gënjeshtare të mospranimit, ajo është shkaktarja e syve që sorrokim dot, e largimit të papritur të dikujt, e vizitave që nuk ua kuptojmë arsyen. Njeriu, Agim, brenda ti është më shumë me hendeqe sesa me ura. Por dashuria dhe pasioni mundet që nga çasti në çast të krijojnë edhe urën, edhe hendekun, Agim. Për të ndërtuar disa ura, duhet të ndezësh më parë dritën brenda vetes, e që të ndezësh atë dritë, duhet të kesh fuqinë e duhur, duhet të kesh energjinë e duhur për ta dashuruar. Pikërisht këtë nuk bëjnë shumë nga njerëzit, që të shohin një herë se sa munden, të shihen në pasqyrë dhe të kenë një ide se cilët janë në të vërtetë. Pastaj të shohin përballë, se mos ndoshta shuhen atë fytyrë për të cilën kanë nevojë, ato me të cilën mund të bëjnë disa hapa edhe që të ndjejnë se janë të aftë të buzëqeshin, se mundet që dikujt t'i besojnë. Janë të fuqishme gjërat e thëna, por edhe më të fuqishme shpeshherë bëhen të pathënat, ato që na lëvrin, që na mbajnë peng, pa mundur që t'i lidhim me fjalë lëvizjet tona, dhe mbetemi ashtu, ndërmjet, as breg e as val. Por njeriu ka aq fuqi brenda vetes, sa nuk di se çmal mund të lëviz vetëm përmes vështrimit, vetëm përmes lëvizjes së qerpikëve, përmes tundjes së dorës. Është fuqi prallore që vlen gjithnjë të kesh durimin ta lexosh. Mos nguro kurrë
ti shtrish dorën dikujt. Nuk e ke idenë se ç'zjarr mund të kesh ndezur vetëm me një veprim të vetëm. Ndaj, më pëlqen të vëzhgoj edhe të rrok amokun që na mban brenda vetes. Stefani.